Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ky është sekreti që ju mbron nga çdo sëmundje dhe ju dobëson, ja receta e lëngut të kockave. Lëngu i kockave është shumë i mirë për shëndetin dhe bukurinë dhe nuk duhet të konsumohet vetëm kur jeni të sëmurë. Një dietë me bazë lëngun e kockave ju bën të humbisni disa kilogram shumë shpejt. Kjo dietë konsiston në pirjen e lëngut të kockave në kohë të ndryshme të ditës. Sot versioni më modern i lëngut të kockave që na jep të gjyshja. Kur ishim sëmurë, është bërë një model filxhani tamam si një smoothie ose kafe. Moda e pirjes së lëngut të kockave ka marrë një famë të madhe, sidomos në Amerikë, dhe ka fituar tashmë shumë yje të famshëm. Por pse bën aq mirë ky lëng që të fitohet nga zjerja e kockave të kafshëve të ndryshme? Ai është i pasur me kolagjen, minerale, aminoacide dhe proteina. Për këtë është një mjet i mirë antiplakje për lëkurën, por është gjithashtu edhe një detoksifikues i mirë. Përveç kësaj, kjo pije e nxehtë përmban më pak kalori dhe zero karbohidrate. Kështu ndihmon për të humbur peshë dhe për të luftuar urinë. Kjo dietë premton se do të humbisni disa kilogram në vetëm 21 ditë. Për të përgatitur lëngut e kockave është me të vërtetë thjeshtë. Pasi ju duhen vetëm të zjeni disa kocka me ujë, preferohet pula, gjeli detit ose viçi, për të paktën 8 deri në 10 orë. Në të ju gjithashtu mund të shtoni perime apo aroma të tilla si çepa, karrota, selino dhe çdo lloj erëze. Pasi ta keni gatuar, ju mund ta pini atë me filxhan apo ta përdorni për të përgatitur supa dhe pjata të tjera të lehta. Megjithatë, për 2 ditë, jo rresht, duhet që të pini 6 gota nga lëngu i kockave. Në ditët e tjera të javës, ju duhet që të hani ushqime pa yndyrë dhe të keni një dietë të ekuilibruar. Efektet e lëngut të kockave: shpëton në zorët, largon sëmundjet dhe heq çdo lloj dhimbje. Supa e kockave përmban kolagjen, i cili është një protein shumë e rëndësishme për trupin tuaj. Mbron yje dhe tendinat dhe mban së bashku kockat dhe muskujt. Një studim i vitit 2017 tregoi se kolagjeni, i marr në ushqime të pasura me vitamin C, si portokalli apo mjedra, mund të nxisë sintezën e kolagjenit dhe të ndihmoj sportistët të rikuperohen. Ka edhe substanca të tjera në lëngun e kockave që i bëjnë nyja tuaja më të shëndetshme dhe të paksojnë simptomat e artrozës. Mund të ketë efekt kundër plakjes. Kolagjeni është gjithashtu i rëndësishëm për lëkurën tuaj. Sidoqoftë, pas moshës 20 vjeç trupi prodhon 1% më pak kolagjen në lëkurë me kalimin e çdo viti. Kjo është arsyeja pse pirja e lëngut të kockave mund të nxisë elasticitetin e lëkurës, të parandalojë rrudha dhe të përmirësoj hidratimin. Mund ta bëj zorrën tuaj më të shëndetshme. Pirja e lëngut të kockave mund të ndihmojë sistemin tretës të funksionojë si duhet. Supa e kockave ka glutamin që mund të ndihmoj në parandalimin e problemeve të zorrëve dhe t'i mbajë ato të paprekura nga shumë sëmundje. Lëngu i kockave gjithashtu përmban aminoacide të cilat mund të ndihmojnë në parandalimin e disa sëmundjeve inflamatore si diabeti, mbipesha apo kanceri. Mund t'ju ndihmoj të flini mirë. Supa e kockave ka glicin, është zbuluar se mund të përmirësoj në cilësinë e gjumit, duke përfshirë zgjimin, më pak herë gjatë natës dhe t'ju bëj të ndjeni më pak të përgjumur
Gjatë ditës, mund t'ju ndihmoj gjithashtu të bini në gjumë më shpejt. Mund të përmirësoj kujtesën tuaj. Një përfitim tjetër i glicinës është se mund të përmirësoj funksionet tuaj njohëse. Për shembull, një studim sugjeron që konsumi i glikinës mund të përmirësoj kryerjen e detyrave të njohjes së kujtesës. Mund t'ju ndihmoj të humbisni pesh. Studimet kanë treguar se ngrënia e supës rregullisht shoqërohet me një rrezik më të ulët të mbipeshës. Mund t'ju ndihmoj të ndiheni më të ngopur. Supa e kockave përmban gjithashtu proteina, të cilat mund t'ju ndihmojnë në kontrollin e oreksit tuaj dhe në uljen e dëshirave për ushqim. Mund të siguroj trupit tuaj më shumë lëndë ushqyese. Nëse gatuani supë për një periudhë më të gjatë kohore se zakonisht, kjo do të ndihmojë në nxjerrjen e më shumë lëndëve ushqyese nga kockat. Për shembull, në këtë mënyrë mund të merrni më shumë kalcium dhe magnez. Palca është një burim i mirë i vitaminës A, e cila është e rëndësishme për shëndetin e syve dhe mund të rris sistemin imunitar, dhe vitaminën B2 dhe B12, të cilat janë thelbësore për funksionimin neurologjik. Ekspertët e ushqyerjes së shëndetshme kanë cilësuar lëngun e mishit si një eliksir magjik për organizmin. Lëngu i mishit dhe i kockave është shumë i pasur me ushqyes dhe për më tepër, përgatitet shumë lehtë në kuzhinë. Sipas të dhënave, ky lëng është një nga burimet më të mira, më të pasura të kolagjenit, një protein kaq e dobishme për të gjithë trupin. Kolagjeni është i nevojshëm për të përmbajtur shtresat e stomakut, për të përmirësuar tretjen dhe duke parandaluar probleme të rënda shëndetësore. Lëngu i mishit është ushqim i rinisë. Kolagjeni që ofron lëngu i mishit përmirëson paraqitjen e lëkurës. Kjo e fundit është hidratuar ndërkohë që kolagjeni shmang rrudhat dhe plakën e lëkurës. Gjumë më të mirë. Ekspertët thonë se aminoacidet tek lëngu i mishit nxisin prodhimin e hormoneve të gjumit dhe përmirësojnë kujtesën. Lëng magjik për kocka të forta. Fosfori, magnezi dhe kalciumi tek lëngu i mishit janë shumë të dobishme për dendësinë kockore të njerëzit. Humor më i mirë. Lëngu i mishit rikthen humorin e mirë. Ai përmirëson ekuilibrat e baktereve të mira në stomak. Një stomak i shëndetshëm përkthehet në një gjendje shpirtërore të mirë, të pandikueshme nga stresi. Kur bakteret e shëndetshme në organizëm janë në ekuilibrat e duhur, ato dërgojnë sinjale tek truri, duke i thënë që të jetë i lumtur. Për të marrë një dozë të lartë vlerash nga lëngu i mishit, ju mund të provoni ta konsumoni atë për 7 ditë të plota. Një regjim i tillë ushqimor ju ushqen me aminoacide, vitamina, minerale, antioksidant, kolagjen dhe elektrolite. Lëngu i kockave gjithashtu është erzakonisht i pasur me proteina dhe sasi do me thënë se mineralesh, si që është kalciumi dhe fosfori. Së fund mi shumë njërës të famë shumë i thurin lav dhe lëngu të kockave për vetit e ti kundër plakjes. Pirja ti e regut është thelbësore për furnizimin e trupit me kolagjen dhe mirëmbajtjen e rinisë së lëkurës. Me përdorimin e vazhdueshëm të lëngut të kockave do të vëreni se lëkura juaj do të jetë më e ushqyer me vitamina, më elastike dhe më e butë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Njoftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!